Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët në vizionin e pasdites. Do të ndjekim një material përmbledhës me të ftuarit dhe temat që do ndjekim pas pak. Unë falenderoj Ecosoft për mbështetjen e tij dhe që na bën jetën më të sigurt dhe më të shëndetshme. Ndjekim materialin përmbledhës dhe pas pak rikthehemi në studio. E ftuar në studio, Desantila Vatnikaj, nismëtare e dhuron një buzëkuq. Do të flasë për nismën kundër dhunës ndaj grave, por edhe më shumë për jetën e saj. Oscar, evenimenti më i rëndësishëm i vitit. Gencë përmeti në një analizë për filmat, çmimet dhe spektaklin tërsi. Tapetin e kuq të këtij evenimenti e komentojnë Anila Çuli dhe Frensi Muça. Mirë jemi rikthyer në studio dhe kemi të ftuar një mikeshën time shumë speciale. Ajo është juriste, shkrimtare, por kohë të fundit merret edhe me iniciativa shumë të rëndësishme mbi çështje sociale dhe sidomos për çështjet që kanë të bëjnë me gratë. Ajo është Desantila Vatnikaj. Mirë se erdhe Desantila. Mirë se të gjeta. Jam shumë e lumtur që ke ardhur këtu edhe pse njerëzit nuk e dinë që ne jemi shoqe prej vitesh, por do doja shumë që njerëzit të njihin një anë tjetër që ke tashmë prej vitesh. Jam shumë e lumtur që jam sot këtu, të urej shumë suksese, me zi e kam pritur këtë ditë. Faleminderit. Atëherë do nisim për fushatën, do flasim në fund sepse do doja të japja fokusin e dur. Ti je juriste. E ke treguar shumë herë këtë gjë, por je edhe një shkrimtare. A e konsideron veten një shkrimtare të mirëfillt edhe në çfarë niveli e ke kategorizuar veten? Nuk është se ndjej të qenurit shkrimtare. Shkruaj, ndonjëherë nuk e kuptoj. Që të shkruash nuk është thjesht të pasurit një blog edhe të hedhurit disa shkrime të përditshme në atë blog që është bërë. Besoj më deri tani i lexueshëm, goxha dhe i prekshëm. Mendoj që shkrimtare nuk është se e konsideroj veten, por që duhet gjithmonë t'ia projektosh vetes një gjë dhe të arrish drejt asaj gjëje. Pra një objektiv. Që jam drejt asaj rruge, mendoj. Ti the blogun, blogun tënd shumë njerëz e njohin, un jam një fanse e shkrimeve të tua, i kam shpërndar, i tregoj shumë herë dhe miqve të mi. Ti ke nisur një blog para shumë, para sa vitesh ka nisë? Para 5 vitesh. Para 5 vitesh. Çfarë nisë ti ta i blog dhe pse e nisë? Çfarë shkruajte për të parë? Blogu ishte shumë i thjeshtë në fillim, sa që unë ndonjëherë kur i rikthehem shkrimeve them ok, po çfarë kam dashur të them? E mora me shumë, me një iniciativë krejt të dobët dhe të vakët, më shumë e shtyr nga kolegët e zyrës që më shikonin gjatë gjithë kohës që në përpilimin e shkresave unë duhet fusja dhe pjesën time artistike që nuk ishte e nevojshme. Emocional. Dhe më shtyn që të hapja një blog. Në fillim, shkrimet e mia ishin më shumë perceptime të ditës. Kishte qasje ndaj një situate. Unë kam shkrimet shumë thjeshta. Kam shkrimet të tipit a dëshiron një kafe. Okej. Çdo gjë rrotullohej rreth asaj botës time të vogël, të cilën unë doja që ta shpërndaja. Më mbrapa e kuptova që blogu nuk ishte aq i thjesht. Blogu dhe shkrimet ishin ajo çfarë njerëzit duan të lexojnë. Dhe duke kaluar koha dhe duke u përmirësuar, shkrimet e mia filluan të ishin më gjithëpërfshirëse. Pra çfarë temash përcolleti më pas? Gjatë gjithë kohës temat kanë qenë sociale dhe më shumë kam ndeshur në historitë e njerëzve dhe ato i kam përkthyer në shkrime. Kam dashur shumë që të prek jetë të ndryshme, të përdor historitë të ndryshme që unë t'i përkthej në formën time në një shkrim. Sa që ndonjëherë dhe më kanë akuzuar duke më thënë na ke shndruar në kavi eksperimentale. Po mirë, sa ke futur nga vetja jote në këto shkrime, sepse ti the që ke dëgjuar histori, i ke shkruar, po ti e ke bërë miksin që duhet në një shkrim? Të gjitha ato shkrime kanë formën e një kandili. Në thelb jam unë, edhe këmbët pastaj janë të gjithëve. Po që shpirti i të gjitha shkrimeve jam unë, pa diskutim. Tani ti the që blogu pati suksesin e tij, unë mund ta them këtë gjë, por pati edhe disa unë po shija që kjo ndodh zakonisht kur del një tendencë e re, një trend i ri, një diçka e suksesshme shumë një. Më fal, shumë njerëz tentojnë ta kopjojnë, ta imitojnë. U hasa me këtë lloj gjëje dhe për këtë pjesë më vjen shumë keq ndonjëherë sepse
të shkruash është të investosh kohë në atë gjë që bën, po të jepesh edhe shpirtërisht. Mm-hmm. Dhe kjo ishte pjesa që mua më preku më shumë sa që një periudhë kohë unë hoqa dorë prej blogut, prej 3 muajsh as nuk shkruaja, as nuk publikoja. Arrita në disa vendime që ndonjëherë nuk janë të mira, do ta mbyll, nuk shkruaj më. Po pse të ndikojnë të kundërt? Më ndikojnë të kundërt për të vetmen arsye sepse ishin këta njerëz që unë kisha promovuar, nuk janë shumë të rinj edhe të reja edhe gra edhe vajza që shkruajnë. Blogjet përgjithsisht sot janë të orientuara drejt fashionit, drejt fushave të ndryshme kulturore etj. Po në të shkruar është e pakët. Mm-hmm. Fakti që unë vetë e kisha promovu këtë lloj gjëje dhe pastaj kjo lloj gjëje më dëmtoi, mm-hmm. më erdhi pak si bumerang, edhe më bëri të tërhiqem. Derisa të vendosja të rikthehesha në një formë tjetër shkrimesh dhe jo vetëm histori që njerëzit mund t'i përvetësonin. Dhe u ktheve me një libër. U ktheva me një libër. Në prekën tënde gjeta veten time. Dhe ishte një libër shumë i bukur, prapë e konfirmoj se duket që unë i kam lexuar të gjitha shkrimet e Desantiles. Blogu të çoi drejt të librit tënd të parë. E vendosa që të mos i lija më këto shkrime vetëm në format elektronik, mm-hmm. që të lija gjurmën time për të thënë që, okay, këto shkrime nuk është se thjesht janë shkruar këtu dhe po vidhen, edhe po përdoren dhe po përvetësohen sikur janë të dikujt tjetër. Mm-hmm. Ky ishte një produkt totalisht i im, nga kopertina e librit deri në fund. Unë këtë libër e kam punuar me shumë dashuri dhe është i gjithë. Jo më kot kam marr titullin Në prekjen tënde gjeta veten time. Se ka një veçanti edhe prekja. Në të gjitha ato prekjet e historive të njerëzve, unë kam bërë një shkrim. Dhe ky ishte mesazhi që doja të përcjellja. Mm-hmm. Kam prekur historitë të gjithëve dhe kam përkthyer në një libër. Po dhe kopertina ka një veçanti apo jo? Kopertina ka një veçanti. Prekja është e ka relief të ngritur të gjithë titullin, mm-hmm. që të ndihesh që kjo nuk është thjesht një prekje në titull, është edhe prekje fizike, është prekje shpirtërore. Po ti momentalisht je duke punuar dhe një libër tjetër. Pra ti je drejt asaj rruge. Do të themi të gjitha sot. Gjitha. Pra ti e mendon, e sheh veten tënde, ke projektuar veten tënde në atë rrugë. Çfarë po ndodh brenda teje në këtë aspekt? Do bëhem shkrimtare. Ti je një shkrimtare. E kemi gjatë të projektuar. Në fakt po punoj për romanin tim të parë, nuk do jetë më një përmbledhje e shkrimeve të blogut. Mm-hmm. Blogun patjetër po e plotësoj dita ditës, shkrimet vazhdojnë, unë nuk kam stopuar. Jam duke vazhduar dhe shkrimet në blog edhe romanin. Romanin, kur e fillova, nuk e mendova fare që do bëja një roman. E hodha thjesht të fjalin që unë do përgatis një roman, dhe pas teja vendosa vete si qëllim që, okej, okay, romani është gjinia më e vështirë në letërsi, mm-hmm. me gjitha të unë jam duke punuar, mendoj që po bëj diçka të mirë, edhe që do jetë vërtet, aty do filloj të them që po. Unë po bëhem shkrimtare. Një datë, një kohë parafërsisht kur mendon që mund të realizohet apo ende se ke? E kam. Kam vendosur që këtë libër unë do ta nxjerr në panajirin e librit të vitit të ardhshëm. Në nëntor të këtij viti, që do të thotë që brenda muajit gusht unë do ta kem përfunduar librin. Mm-hmm. Ti do ta lexosh e para. Do ta lexoj e para dhe ta promovoj e para. Do vi këtu e para. Patjetër. Megjithatë unë dua të di edhe diçka tjetër. Sa të ka ndikuar ana jote që merresh shumë me ligjin patjetër dhe me fushatën që ti tashmë ke nisur dhuron një buzëkuq. Njerëzit e dinë, në rrjetet sociale është bërë një, nuk e di, është përndar shumë. Sensibilizim, e vërtet. Është përndar shumë, mund ta themi këtë gjë. Ka e lidh këtë gjë me profesionin tënd, me të drejtat e njerëzve, me kjo është shumë e vërtet. Kjo është shumë e vërtet. Në fillim kur mendova që të nisja këtë iniciativë, pikë synimi ishte 8 marsi, që është dita ndërkombëtare e gruas, si fillim e vendosur në New York për shkak të ngjarjeve që ndodhen. U riktheva dhe njëherë ligjit për të lexuar se ku jemi ne. Vërtet që akoma gratë, jo vetëm në Shqipëri, po në gjithë botën, nuk kanë arritur në standardin e duhur, në çdo aspekt të jetës. E mendova në fillim që ta filloj me dhuron një lule dhe doja ta bëja në institucionin ku unë punoj dhe ta zgjeroja më tej. Mm-hmm. Pastaj ide cilin ide, duke pasur një blog dhe duke qenë më afër rrjeteve sociale dhe duke parë se çfarë ndodh, vendosa që do ta bëjmë gjithë përfshirës, dhe thash, do përfshi të gjitha gratë, në Shqipëri, në Kosovë, edhe në Maqedoni, edhe më gjërë, ku ka dhe shumë sukses aktualisht në Maqedoni, mm-hmm. nuk e prisja që të kishte kaq shumë. Se ndodhë në Maqedoni kaq shumë, si pas teje? Është, unë mendoj... Ka probleme më shumë? Unë mendoj që qasja që shqiptarët e Maqedonisë kanë ndaj shqiptarëve të Shqipërisë është për të adhuruar. Mm-hmm. Ndihen në thelbi janë shqiptarë të gjithë, ndihen shumë afër kur ka nisma të tilla që na bashkojnë. Oh.
Dhe si fillim u bë se bep blogu që unë të nisja gjithë këtë fushat, unë nuk jam e vetme, gjërat nuk bëhen vetëm. Sa veta jeni? Pra ti ke dhe vajzat e tjera që të ndihmojnë me këtë iniciativë apo? Janë edhe 4 miqeshat e mia që merren, ne padyshim jemi një zinxhir, jemi në funksion njëra tjetrës. Unë e vetme nuk do të ja kisha dalë dot. Ndonëse dëshira është shumë e madhe, duke pasur një përfshirje kaq të gjerë, unë mendova që vërtet kam njerëz të duhur që të më ndihmojnë që të bëj këtë lloj gjëje. Po erdhën vetë njerëzit vullnetarisht apo i bëri thirrje ti që unë dua të bëj këtë iniciativën? Kur shpreha idenë, mora më njëherë mbështetjen e vajzave, duke qenë edhe ato gra që e shikojnë që dita ditës nuk është se situata përmirësohej, për shkak edhe të ngjarjeve të fundit që ne kemi parë gjatë gjithë kohës. Vrasjeve, përdhunimeve dhe qëlloi një periudhë që realisht u bëm të gjitha më të ndjeshme kashi kësaj kauze. Edhe pse jo, edhe pak me dhunë nga ana ime. Ai ke detyruar me këtë gjë sepse duhet. Natyra jote prej lideri çon përpara. Megjithatë dua të më thuash edhe pse zgjodhe pse pikërisht Buzëkuqin. Buzëkuqi është diçka femërore, po pse? Është shumë femërore, është shumë joshëse, sido që të jetë ngjyra e kuqe, Buzëkuqi ka shumë feminitet brenda. Pastaj e kuqja është ngjyra e dashurisë, është ngjyra e pasionit, e energjisë. Edhe jo më kotë zgjodha, kjo ishte tamam zgjodha shenjën e duhur dhe ngjyrën e duhur për të goditur që më mbrapa të shpjegoja pse pikërisht do jetë kjo iniciativë. Nuk është në thelb e gjithë mesazhit tek durimi i një buzëkuqi dhe që të lyejmë botën me fuqinë të kuqes. Të gjitha gratë dhe vajzat që do shkëmbejnë dhuratat me njëra tjetrën, që do është buzëkuqi në thelb, do të përcillen nga një mesazh që do të jetë bashkëlidhur. Dhe kjo është ajo që unë realisht dua të arrij. Gjithë secila nga ne të japi një mesazh, të solidarizohemi, të jemi pak më të ndjeshme ndaj njëra tjetrës edhe për njëra tjetrën. Dhe si kristalizohet ky projekt, sepse ky si iniciativ do ketë edhe momentin kulminant, si e ke menduar? Unë e di që do ketë diçka dhe me burgun e grave. Pa si tjetër, e ke lidhur? Ne kemi vendosur që në përfundim të këtij cikli, ku të gjitha gratë dhe vajzat janë regjistruar në faqen e Instagramit edhe Facebookut që është dhuron një buzëkuq, në përfundim që do jetë data 1 mars, do të bëhet të gjitha grave dhe vajzave do t'i dërgohet një mesazh, emri dhe adresa e personit të cili është caktuar për të dërguar mesazhin. Në përfundim të kësaj, ne kemi menduar me vajzat të bëjmë një vizitë tek burgu i grave. E di që është gjykuar shumë si vendim, sepse se gjykohet. Janë këto pyetjet edhe përgjigjet që po pse te burgu i grave? Ato janë aty për një arsye. Ato mund të jenë aty për çfarë do lloj arsye në botë, po në fund të ditës dhe në thelb mbeten gra. Që kanë të drejta, po ajsa kanë detyrime, duke mos jam ohuar asnjërin nga këto. Kemi lexuar së fundmi që gratë vizitojnë shumë më pak se sa burrat. Në ditën e 8 marsit po e popull, në çdo ditë të vitit. Dhe me shumë dëshirë shprehëm vullnetin tonë që të shkojmë në burgun e grave, duke dërguar atje të gjithave nga një buzëkuq me një kartolinë të konceptuar po nga ne. Dhe diçka tjetër, ke vendosur ta mbash mjaft larg mediave këtë vizitë. Për arsye që nëse mund të ne tregosh patjetër, por kjo tregon një sensibilizim shumë të sinqertë, pa dashur të ta shfaqesh sikur ti po bën diçka shumë të madhe, vërtet është shumë e madhe. Po pse larg mediave ajo ditë që ti do shkosh tek burgu i grave? Kam thënë një gjë në fillim, nuk më bëri blogu të njohur, e bëra unë blogun. Normale. Si shprehje që e përdor. Nuk dua që kjo lloj gjë të përdoret si diçka që të gjitha ne ta përdorim sepse duam që të dalim në ekran dhe të bëhemi të njohura për këtë lloj arsye, jo. Ajo ishte një gjë shumë sensitive që në fillim ishte e tillë. Ishte më shumë që gratë të sensibilizonin njëra tjetrën, po në thelb unë që jam jashtë të ngres zërin për ty që je brenda. Dhe unë nuk dua që kjo lloj gjë të bëhet mediatike për një X arsye sepse dua të marr vëmendje. Të intereson që kjo gjë të realizohet ashtu siç duhet të jetë, pa marr një kaq pompozitetin që të gjitha ekranet vdesin dhe ta nxirin, nuk është se më ka pëlqyer kjo lloj gjëje. Ndodh shumë rrallë kjo gjë. E di që ndodh rrallë. Unë nuk është se asun askush nga ne nuk është se do ndryshoj botën, po këto gjërat e vogla mendoj se vërtet janë shumë të bukura edhe për gratë që ne do shkojmë të vizitojmë. Nuk është se unë do t'ju ndryshoj asgjë atyre.
ama unë do jem një ditë ndryshe në jetën e tyre. Unë do ta mbaj mend. Ajo do ta mbaj mend. Do ta shfaqesh këtë gjë në shkrimet e tua? Tek libri arshëm për shembull, emocionet që do përjetosh atë ditë. Unë njihem botërisht edhe me akuzat nga më të lezetshmet që jam një feministe të mërshme. Të mërshme. Po e kam thënë shumë shpesh të lloj gjë. Fakti që jam feministe nuk më bën ti urrej meshkujt as ti jam antimeshkuj. Kemi figura shumë të mira të meshkujve, si në shtëpi, në shoqëri dhe kudo. Ka meshkuj shumë të mirë. Pa tjetër, normale. Që këtë nuk e mohojmë. Jam feministe, shkruaj për gratë, gjithmonë do shkruaj, do t'i përfshi gjithmonë në librat e mi, do t'i bëj gjithmonë personazhe kryesore, do t'i bëj gjithmonë që t'jen aty ku ju takon. Dhe atëre kush ishte mesazhi që ti përcjell për këto, për gratë në përgjithësi? Ose edhe tek meshkujt në këtë moment? Gratë, si fillim, duhet të duan shumë veten, edhe së dyti njëra tjetrën. Ti beson që nuk ndodh kjo? Është shumë e vështirë, sidomos në ditët e sotme. Ne më shumë shohim gra që janë, domethënë, gati të therren me njëra tjetrën, të nxjerrin syt njëra tjetrës, dhe brenda llojit e kemi problemin. Kështu duhet filluar ta rregullojmë nga vetja. Jemi të prirura gjatë gjithë kohës që më përpara të xhelozojmë dhe themi një fjalë të keqe sesa të lavdrojmë dhe të marrim gjithmonë anën pozitive. Mendon që është vetëm në Shqipëri kjo apo edhe në botë? Mendoj se është kudo. Është edhe vetë natyra kritike e femrës se gjithmonë ka atë predispozitën që të shohë direkt anën negative. Ajo që s'ka më. Megjithatë ne duhet ta fillojmë nga vetja, pa diskutim. Dhe mendon që solidariteti nga ana në fushatën tënde, tash me kjo do t'i ndryshoj disi? Besoj se deri në pikën që kemi arritur kam parë një përfshirje të jashtëzakonshme, që unë nuk e kisha menduar që do ishte kaq e gjerë, edhe me kaq dashamirësi. Madje ka pasur shumë vajza që më kanë shkruar dhe duam të të ndihmojmë në çfarëdo lloj forme që të jetë. Dhe vetëm kjo lloj gjëje është për të vlerësuar. Mirë, atëre mund të fushata vazhdon, kështu që ku mund të të gjejnë dhe si çfarë thirrje mund të bësh për ta mbyllur? Atëre, fushata vazhdon në faqen e Instagramit Dhuro 1 Buskuq, që është me numër 1 dhe në Facebook gjithashtu. Gjithë secila të dërgoj të dhënat, që është emër, mbiemër, adresën dhe numrin e telefonit, duke u regjistruar dhe në datën 1 mars të presin mesazhin ton. Këto kandidatët që të vinë, sepse s'di si ti quaj, do jenë prezent në eventin, në vizitën tek burgu, apo jeni vetëm ju si... Duke pasur një procedurë të caktuar që realizohet nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve, jemi vetëm në stafi organizativ i kësaj nisme që do të shkojmë të vizitojmë gratë në burgun e grave. Pra, kjo është pak më shumë midis jush. Është ajo gjëja që unë doja që të mbetej diçka shumë e ndjeshme, sensitive dhe brenda nesh. Tila, unë të falenderoj, do doja dhe njëherë të na kujtosh ose atë librin në titullin mund ta dim apo jo? S'mund ta dim. Okej, s'po e bëjmë këtë. Po ta thoja, do ta vije diçka. Jo, ka shumë lidhje. Kopertina e librit të parë me kopertinën e librit të dytë është një vazhdimsi e asaj kopertine dhe titulli do jetë i tillë. Pra, nga ana vizuale. Nga ana vizuale. Nuk doja ta thoja këtë fjali. Okej, titulli nuk e nxjerr, po nga ana vizuale do ketë një gjashmëri. Është një vazhdim. Në kopertinën e librit të parë jam unë, është profili im. Arim do më... Edhe duhet një vazhdim. Dhe një gjë të fundit. Mendon që femrat sot në Shqipëri kanë ndryshuar në vitet e fundit në mentalitetin e tyre? Pra në vlerësimin e tyre, në si... Qasja që femrat sot kanë ndaj vetes, ndaj shoqërisë, ndaj anës profesionale ka ndryshuar shumë. Dhe çdo vit unë shoh edhe më në rritje. Madje më vjen mirë që ndonjëherë edhe pranohet nga të gjithë që femrat kanë arritur një lloj stat dhe niveli akademik më të mirë se sa meshkujt. Duke qenë se burrat i kanë gjërat pak më të thjeshta për t'i arritur, femrat duhet të stërmundohet që t'i arrijnë, të përpiqen më shumë, studiojnë më shumë, punojnë më shumë. Pra ka një ndryshim. Ka një ndryshim për mirë. Shumë mirë. Kjo është një lajm i mirë dhe faleminderit që edhe ti me mënyrën tënde mundohesh dhe me mikeshat e tua të krijoni iniciativa dhe fushata të tilla. Unë të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Isha shumë e lumtur që ishe. Dhe për mua ishte një kënaqësi shumë e madhe. Ne do kalojmë në publicitet dhe do rikthehemi pas pak në studio.